Lumi Nil është një nga lumenjtë më legjendarë në botë. Për mijëra vite, ai ka qenë burim jete për njerëzit, kafshët dhe qytetërimet që u ngritën pranë tij. Egjipti i lashtë lindi pranë Nilit. Përmbytjet e tij sillnin tokë pjellore, duke bërë të mundur bujqësinë, qytetet dhe ngritjen e një prej qytetërimeve më të mëdha të historisë. Nili shtrihet për mijëra kilometra dhe konsiderohet një nga lumenjtë më të gjatë në tokë. Ai kalon nëpër disa shtete dhe lidh peizazhe, kultura dhe histori të ndryshme. Lumi Nil është një nga lumenjtë më legjendarë në botë. Për mijëra vite, ai ka qenë burim jete për njerëzit, kafshët dhe qytetërimet që u ngritën pranë tij. Edhe sot, miliona njerëz varen nga Nili për ujë, bujqësi, transport dhe ekonomi. Ai mbetet një arterie jetësore për shumë vende të Afrikës. Nili nuk është vetëm një lumë. Ai është kujtesë e historisë, forcë e natyrës dhe simbol i jetës që vazhdon të rrjedhë, brez pas brezi. Tij. Edhe sot, miliona njerëz varen nga Nili për ujë, bujqësi, transport dhe ekonomi.